Qysh ke? Po. Që për shembull femna jeme, me më fol për dikan. Me nej me më ngacmu që është i bukur, ose me nej të përmenë, më vjen inati. Qartë është. Që e vesi shqiptar. Më vjen inati pak. Kjo që është shumë normal, qaku. Se se i bjen kishe si E rrugë inati me qaku. ato që e ke. apo? Normal. E do të mësu njeri. Edhe vërtet, jo e papranueshme është. Hiç. Tash tolerancë po, po Ato e mbaret në bën, çka. po. Jo, Se ka njerëz që e bojnë. Qysh s'ka. Po përmen Po, një po, tjetër. ata shumë bëjnë nervoz. Bash. Jo, të vjen me njerë në qatë minut, mi thonë apo, hajtë kalofsh mirë. Po, fiks, Kjo për qashtu. ka atë ves. Cilën ves. E kur marr fulane për dikon tjetër në prani tonën për mos pinkesh. Në nga të O, veci zoti se mo madh. e qa du në bëj so e jem ja. Ah, Unë e i natit se moj, po i nati mos moj se o e jem ja. E qa po don ti me marrë, s'mund është ti me marrë se o e jemi. Opa! Unë e marr çka dua gjithmonë. Edhe e baj me klas. Dhe përgjigja është e saktë. Unë nga të vete se maj e qa du unë e poj se o e jemja. Unë e inati se maj po inati mos maj se o e jemja.